Aksidentoi me automjetin që drejtonte këmbësoren, shtetasen HS, 73 vjeçe, dhe arrestohet nga policia në Lushnjë, shtetasi JK, 37 vjeç, banues në Lushnjë. Shtetasja HS është në spital, jashtë rrezikut për jetën. Gjithashtu shërbimet e Komisariatit të Policisë Lushnjë referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi penal për shtetasit ESH, 38 vjeç, banues në Lushnjë, pasi dyshohet se ka ushtruar dhunë ndaj motrës së tij. JG, 39 vjeç, banues në Lushnjë, pasi dyshohet se ka ushtruar dhunë ndaj vëllait të tij. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Divjakë referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi penal për shtetasit SH, banuese në fshatin Gërmenj, pasi dyshohet se ka prerë disa rrënjë ulliri në pronësi të 41 vjeçarit. GH, 21 vjeç dhe për një shtetas 17 vjeç, të dy banues në fshatin Çermë Sektor, pasi dyshohet se për motive të dobëta kanë goditur me grushte dy shtetas, vëllezër. Kurse specialistët e Komisariatit të Policisë Fier referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi penal për shtetasin AH, 50 vjeç, banues në Fier, pasi dyshohet se ka vjedhur sende në ambientet e jashtme të një banese. Gjithashtu shpallën në kërkim shtetasin LA, 45 vjeç, banues në fshatin Cakran, pasi dyshohet se ka kanosur shtetasin HS, 73 vjeç, për të tërhequr kallëzimin e bërë në lidhje me një aksident rrugor. Po punohet për kapjen e 45 vjeçarit.